Një nga pikat më të diskutuara nga seanca e zhurmshme së hënës ku votua dhe u zgjodh kryeprokuroria e re e përgjithshme e përkohshme, ishte pa diskutim procedura e votimit. Megjithatë, për këtë pikë dhe të tjera tashmë kam mbërritur në studion tonë televizive Vasilika Hysi, nënkryetaria e Kuvendit të Shqipërisë. Zonja Hysi, mirëmbrëma dhe mirëserdhët. Mirëmbrëma. Në seancën e votimit ku u zgjodh dhe kryeprokuroria e re e përgjithshme e përkohshme, zonja Marku, kemi parë dhunë dhe kaos në sallën e Parlamentit të Shqipërisë. Madje protestuesit po tentonin vazhdimisht të hynin edhe në sallën ku ju ndodheshin duke votuar, duke tentuar të zgjidhen në mes tymuesve prokurorin e ri të vendit. A e prisnin të reagim kaq të fortë nga opozita, zonja Hysi? Në fakt ne nuk e prisnim, ishte vendosur të ishte seanca e fundit, madje për atë seancë ne kishim rënë dakord të gjitha grupet parlamentare për të pasur një akt bamirësie të gjithë deputetëve për fëmijët që vuajnë nga leuqemia në Prishtinë. Dhe faktikisht gjithçka ka ndryshuar në mbrëmjen e një nate më parë. Por është për herë të parë do thoshnja që në Kuvendin e Shqipërisë deputet Kuvendi i Shqipërisë, dhe më vjen keq me midis tyre gra dhe vajza, deputet të rinj në moshë, të rinj në mandatet e tyre, kryen akte të dhunshme. Dhe nuk ishte vetëm zgjedhja ose votimi i zonjës Marku, por kishte edhe një sër ligjesh të tjera të rëndësishme në atë seancë. Kemi parë që kishte raste edhe nga deputetët socialistë, megjithatë kemi parë akte dhune nga të dyja palët. U njoftoj që të shohim një insert pak sekondësh të asaj dite bashkë? Shohim disa nga pamjet, në fokus kemi zotin Balla në këto momente, me kartonët, zonja Kuremadhi, është deputetja e re e LSI-së, e cila ishte edhe shumë e përfolur për gjakosjen Florida Kërpaqi dhe tashmë tymueset, me cilat ju jeni përballur atë ditë, sjellja e gardës me ish kryeministrin Berisha? Jo, sjellja e gardës është për ta mbrojtur zotin Berisha. E ka rrethuar për ta mbrojtur. Një komentuajnë? Shohim që dhunë ka pasur në fakt nga dyja palët. Jo, unë nuk shoh dhunë nga kolegët deputet Partisë Socialiste. E do ta shohim për pak sekonda, është rasti i deputetit Qela me Kedi Mehmetin. Po ta shikojmë, ta ndjekim zhvillimet. Unë shoh zonjën Kryemadhi që hyn, ndërkohë që ne të gjithë ishim në proces për të bërë votimin dhe ka marrë dhe ka dhunuar të drejtën e kolegëve për të votuar. Dhe kjo është sjellje shumë e rëndë, disiplinore, po është dhe vepër penale. Zonja Kryemadhi e quajti të paaft për të mbrojtur votën e tyre. Më falë, çfarë do t'i thosh një këtij veprimi kur një zonjë shkon dhe kap deputetin nga duart edhe nga pjesët e tjera të trupit, do dali një video tjetër do ta shikoni, dhe ndërkohë dhunon dhe i mohon të drejtën atyre që ne na kanë votuar, pikrisht zgjedhësve tanë që ne të votojmë dhe të miratojmë ligjet në parlament. Nga ana tjetër, po të shikoni veprimin, do doja që veprimi të jepësh që në fillim, kolegja deputetja e re Mehmetaj ka vajt dhe ka marrë kartat dhe ka pas një fjalor, sepse aty me xhaketën e zezja mun. Fjalori që unë kam dëgjuar nga deputetet e reja të Partisë Socialiste për Integrim është nuk kam koment. Dhe nuk do doja, se do ishte turp që unë të ripërsërisja fjalorin që ka dal nga goja e kolegëve. Për të mos komentuar tekstin banal të atyre komenteve, nuk do doja dhe nuk është etike, nuk është tentativa e deputetëve të LSI-së. Po të shikoni debatin këtu, jam unë që i them asaj nuk të shkon kjo mënyrë të foluri dhe këto veprime. Prandaj, duke qenë se ne jemi të zgjedhur në parlament dhe nuk jemi zgjedhur në parlament për të bërë këto akte të dhunshme vandale, dhe unë do doja të kërkoja ndjes të gjithë atyre që ne na kanë votuar, pavarësisht se ne nuk kemi ushtruar dhunë, por kemi qenë të pranishëm e kemi asistuar këtë dhunë, por në mënyrë të veçantë të gjitha atyre grave, fëmijëve që kanë qenë para ekranit televiziv për këtë situatë shumë të rëndë që bën një pjesë të kolegëve të opozitës. Do doja të theksoja që jo të gjithë kolegët e opozitës kanë pasur këtë sjellje. Ju keni dhënë disa pamje këtu, por unë dhe kolegët e mi nuk kemi lëvizur nga salla. Dhe po të shikoni gjithë qëndrimi i grupit ton, ne kemi qenë të ulur. Qeveria ka qenë e ulur në kariket e saj, ne kemi qenë të ulur këtu, por sinqerisht mendoj që nuk është as pak e hishme. Nuk është e hishme edhe për një arsye
do thoshnja shumë të thjeshtë, sepse opozita pa dyshim ka të drejtë në fjalës. Opozita ka të drejtë të protestoj, por nuk ka ndodhur në kuvendin e Shqipërisë dhe nuk është e hishme që ato skena që ka ndodhur në Kosovë me vetëvendosjen ose në Maqedoni me 27 prill të përsëriten ose të kopjohen dhe të bëhen në Shqipëri. Ishte një skenari huazuar. Nuk ka ndodhur ndonjëherë. Paktën për mua është legislatura e tretë, shumë kolegë që janë më të vjetër se unë e theksojnë, ka pasur një ngjarje disa kohë më parë që ju e keni transmetuar kur Lëvizja Socialiste për Integrim është sulur për të goditur zonjën Topalli, ka qenë një seancë plenare e zhumshme, por jo në këtë formë që të hidhen lëndë ose të merren sende të ndaluara, të cilat i kanë kaluar kontrollit për shkak sepse të tilla janë që nuk detektohen kollaj dhe për të pasur atë lloj sulmi dhe goditje ndaj kolegëve deputet. Por nga ana tjetër, besoj se secili për nesh ka të drejtë të votoj pro ose kundër, ose të mos marrë pjesë në votim. Veprimi i zonjës, po të shikoni, zonjës Kryemadhi është veprim shumë i rëndë. Për të mos folur më pas për gjithë komunikimin që ka pasur, qoftë me kryeministrin, qoftë me kabinetin apo me drejtuesin e seancës. Zonja Hysi, me gjithë këto paregullësi, incidente, akseset asaj dite dhe kaosin që ne jemi munduar të jemi transparente dhe ta transmetojmë në çdo moment të saj, a mund ta quajmë një proces të rregullt? Kanë qenë 3 deputet të Partisë Socialiste të cilët nuk arritën të votonin dhe 2 të tjerë të cilët votuan me karta të huazuara, nëse nuk gabojmë, ndosë figuronin Genc Pollo dhe Ervin Saliani në emra të cilët votuan pro kandidatës për prokurore. Ju e dini që nesër është thirrur mbledhja e byros së kuvendit në orën 10, pasi 7 deputet Partisë Socialiste përfshirë edhe unë kemi kërkuar urgjent mbledhjen e byros së kuvendit për të analizuar situatën dhe për të mbajtur qëndrime. Rregulloria e kuvendit e përcakton qartë mënyrën se si votojnë deputetët dhe që votimi është vetjak, por nuk ka situatë, do thoshnja, më të rëndë dhe dhunim të rregullores kuvendit, edhe të ligjit, edhe të kodit penal, kur deputetit i mohohet e drejta duke i tërhequr kartën, dhe ne kemi 4 deputet, konkretisht zoti Manja dhe zonja Felaj nuk arritën të votonin për kandidaturën e prokurores së përgjithshme, ndërkohë që zoti Manja dhe zoti po të shiko çfarë, ja shikoni këtë ngjarje. Në zbardhjen që kemi bërë ne rezultojnë zoti Manja, Ermonela Felaj dhe Musa Ulqini, të cilët nuk kanë arritur të votojnë. Po, nuk kanë arritur të votojnë, ndërkohë që zoti Manja ka ngritur kartonin në votimin e prokurores. Votimi është i fshehtë dhe nuk i është quajtur në fakt votimi. Lidhur me faktin të 4 deputetët që kanë përdorur karta ose që nuk arritën dot të votonin, kanë bërë një deklaratë të cilën ne do t'i shqyrtojmë nesër në mbledhjen e byros. Është dhunim i të drejtës së tyre për të ushtruar funksionet kushtetuese për cilat ata janë zgjedhur. Zonja Hysi, ju jeni ndërkohë një nga bashkëhartuesit e reformës në drejtësi. E keni menduar që do zgjedhej kështu kryeprokuroria e re qoftë dhe e përkohshme? Në fakt, unë do doja të theksoja që kjo sjellje e opozitës nuk është një augur i mirë. Jemi në momentin kur parlamenti do të fillojë të krye procedurat për zgjedhjen e anëtarëve jo gjyqtar dhe jo prokuror për Këshillin Lart Gjyqësor dhe Këshillin Lart Prokurorisë. Ju e dini që ky proces ka filluar në maj të 2017 dhe ne më së fundi për rreth një vit edhe për shkak të opozitës e cila vonoi procesin e ngritjes organeve të vettingut duke u larguar nga komisioni, nga parlamenti dhe duke ngritur çadrën, dhe ju e dini më pas parlamenti u shpërnda për shkak të zgjedhjeve. Ne ngritëm organet e vettingut në një periudhë ekstra të jashtëzakonshme, pra pasi parlamenti ishte shpërndar dhe të gjitha këto sollën vonesa më pas, qoftë për miratimin e buxhetit e tjerë. Ju e dini që një antar gjyqtar dhe prokuror për Këshillin e Lartë Gjyqësor dhe Këshillin e Lartë Prokurorisë rivlerësohen paraprakisht dhe më pas do votohen nga trupat e tyre, ndërkohë që kuvendi është gati tashmë për të filluar procesin e zgjedhjes antarëve jo gjyqtarë prokuror, pra 2 përfaqësuesve nga avokat, 2 pedagog dhe 1 përfaqësues të shoqërisë civile, respektivisht për Këshillin Lart Gjyqësor dhe Këshillin Lart Prokurorisë. Unë uroj dhe shpresoj që kjo sjellje e opozitës mos jetë një pretekst që të mos marrin pjesë në ngritjen e organeve të qeverisjes sistemi drejtësisë,
sepse me votimin ose me zgjedhjen e Këshillit Lartë të Prokurorisë dhe të Këshillit Lartë Gjyqësor ngrihen institucionet e tjera dhe konkretisht me Këshillin Lartë Prokurorisë ngrihet SPAK-u, pra Prokuroria e Posaçme dhe Gjykata e Posaçme dhe krijohet Byroja Kombëtare e Hetimit. Janë 3 institucione shumë të rëndësishme, të cilat kanë përgjegjësi, kanë detyrë dhe përgjegjësinë për të hetuar veprat penale të korrupsionit, të krimit organizuar dhe të gjitha akuzat për funksionarët e lartë dhe ish funksionarët e lartë. Qofse dikush ndihet i friksuar nga ngritja e këtyre institucioneve dhe përdor këtë pretekst, e ka gabim. Zonja Hyçi, ndërkohë e tham dhe paraprakisht sot kemi marrë një lajm të mirë për zhbllokimin e KLP, sigurisht me antarin i cili vjen nga shoqëria civile si përfaqësues. Ndërkohë kemi një ide më të qartë se sa do të qëndrojë zonja Marku në postin e saj si prokurore e përkohshme? Në fakt, shumë vete bëjnë këtë pyetje, unë nuk mund të them se sa do qëndrojë zonja Marku, por unë mund të them se çfarë thot ligji dhe çfarë ne parti politike kemi në dorë të bëjmë. Në rast se sot Avokatja Popullit ka përcjell për në Kuvendin e Shqipërisë kandidaturat, se një kandidatur ka qenë nga shoqëria civile, duhet plotësuar numri për të pasur minimumi 3 kandidat nga shoqëria civile. Për herë të parë, në këtë për herë të parë, pra kur ngrihet KLP-ja dhe KLG-ja, verifikimi tyre bëhet dhe vlerësimi bëhet nga sekretari i përgjithshëm operacioni ndërkombëtar i monitorimit, dhe ata në përgjithësi kanë 10 ditë kohë. Dhe nga përvoja e deri tanishme, për vlerësimin që kanë bërë, për përfaqësuesit që kanë ardhur nga radhët e avokatëve, të profesoratit, afatet janë respektuar. Pra, operacioni ndërkombëtar i monitorimit i ka sjell në kohë vlerësimin e tij së bashku me sekretarin e përgjithshëm të Kuvendit të Shqipërisë. Të nesërmen, pra sapo mbaron ky afat 10 ditor, të nesërmen kryetari i Komisionit Ligjeve dhe komisioni duhet ngrejë një komision të ad hoc që ne i themi, të përbërë nga 5 antarë. 3 janë nga mazhoranca dhe 2 janë nga opozita. Prandaj thash që roli i opozitës është shumë i rëndësishëm. Komisioni që të funksionojë duhet të ketë patjetër gjysmën, shumicën, duhet të ketë 3. Por për të përzgjedhur kandidatët dhe për të votuar ata, është votimi i hapur, duhet të jenë 4 vota. Dhe nëse opozita nuk merr pjesë, nuk mund të ketë votim. Dhe në raste të tilla, ligji të paktën ka parashikuar një mekanizëm zhbllokimi që nuk arrin dot të votosh, hidhet shorti. Por ne brenda 3 ditëve si komision ato, pra ata deputet të Komisionit Ligjeve do të tjenë në këtë komision, duhet të përgatisin listën ku do ketë 2 kandidat nga shoqëria, nga avokatia, 2 kandidat nga radhët e profesorëve dhe 1 kandidat nga shoqëria civile. Dhe kjo listë duhet votohet me 2/3. Në rast se kuvendi nuk e voton listën, pra nuk arrin të marrë 2/3, është një shumicë e cilësuar, është jashtëzakonisht shumë, atëherë i kthehet përsëri komisionit për të hartuar një listë tjetër brenda 2 ditëve dhe brenda 7 ditëve përsëri parlamenti duhet ta votojë. Dhe nëse përsëri kjo listë nuk votohet me 2/3, atëherë quhet e miratuar lista sipas ajo listë që është depozituar në seancë plenare sipas emrave që kanë sjellë nga komisioni ad hoc. Pra ky proces në rast se nuk shkon më shumë se sa 1 muaj, por kjo është pjesa roli që ka Kuvendi i Shqipërisë. Nga ana tjetër, Këshilli i Lartë Gjyqësor dhe Këshilli i Lartë i Prokurorisë ka një përbërje pluraliste. Pra 6 kandidat vinë nga radhët e gjyqtarëve kur bëhet fjala për Këshillin e Lartë Gjyqësor dhe 6 kandidat përbëhen nga prokurorët. Sikurse e thash dhe në fillim të emisionit, prokurorët dhe gjyqtarët, që tashmë emrat e tyre të kandidatëve kanë ardhur në Kuvendin e Shqipërisë, janë përcjell organeve të vettingut për vlerësimin e tyre, sepse është kusht, ato nuk mund të votohen nga mbledhjet e Asamblesë Përgjithshme të Gjyqtarëve Prokurorëve pa qenë të vetuar. Pra fati mund të kalojë dhe një mujorin të cilin ju e keni përmendur dhe paraprakisht. Në këtë proces, e gjithë ky zvarritje procesi që ka filluar rreth datës 16 janar me kërkesën që ka bërë ish sekretaria përgjithshme e Kuvendit për të bërë aplikimet, për të mbledhur aplikimet nga prokurorët e gjyqtarëve, u vonua sepse nuk kishin organet e vettingut të ngritura. Po të kishim organet e vettingut të ngritura në muajt para se parlamentit të shpërndahesh, ato sot do të ishin të vetuar dhe mbetesh vetëm
roli që do të luante kuvendi në votimin e antarëve jo gjyqtar dhe jo prokuror. Zonja Hysi, për fund, ne kemi ndjekur me shumë vëmendje reagimin ndërkombëtar, ka qenë deklarate forte ardhur nga ambasada amerikane në mbështetje të zonjës Marku në fakt. Ndër të tjera, po citoj, thonë, politikanët kanë frikë. Sipas jush, kush janë politikanët cilët kanë frikë nga kryeprokuroria e re? E thash dhe unë pak më parë, në rast se ka kolegë në parlament që kanë frikë dhe duan në këtë mënyrë të gjejnë një pretekst për të mos votuar dhe mos qenë pjesë e proceseve për votimin e antarëve jo gjyqtar dhe jo prokuror, e kanë gabim. Në mos një ditë, ju e shikoni ligji është shumë i qartë, SPAK-u dhe Byroja Kombëtare e Hetimit do ngrihet.